Ku e kanë shtëpin pulat më të shëndosha? Linderit në fermën vendore. Konsoni, kaqik dhe kofsh zogu. Mish i bardh zogu. Mish zogu, vesh të freskëta. Mish i vendit, mish i freskët. Konsoni. Për shtëpinë, për familjen dhe më të dashurit, cilësia e ushqimit është krejtë çka duhet për një jetë të shëndetshme. Rrjeti marketeve Tregu Grupe garanton këtë, duke sjellë më të mirën për ju dhe familjen tuaj. Pemë dhe perime të freskëta, mira produkte ushqimore dhe higjienike, Tregu Grup. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shmek. I bojshet në shmek. Mini rrugove, e pifshi për shmek. Për veprarti nevojitet kohë. 135 vite shije, në secilën kokër. Përgatitja ime, arti im, melmesat kotën im. Bonja qefin, bonja qefin vetës, knaqu, knaqu tia, oh lezetin jetës. Qaj i kualitetit lartë nga Emona Brand, bonja qefin vetës. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Dhe Negative Kitchen është emisioni i cili 100% i dedikohet kuzhinës. Duke qenë se është edicioni i parë, ne kam për obligim të ju njoftoj me përmbajtjen e këtij emisioni. Në Delicatessen Kitchen për çdo javë do të marrim pjesë nga 4 gazetarë do ta kenë rolin e kuzhinierit. Nuk janë kuzhinier profesionist, por janë kuzhinier shtëpie, siç mund të jem unë, ju që po na ndiqni në këtë moment edhe gjithkusht tjetër. Nga këta 4 garues, dy prej tyre do të kualifikohen dhe do të vazhdojnë garën, ndërsa dy të tjerë fatkeqësisht do të eliminohen. Kështu do të ndodh në çdo edicion. Unë besoj se ky projekt vjen në kohën më të përshtatshme, duke pas parasysh që momentalisht ndodhemi në një situatë ku këto premtimet dhe këto fushata parazgjedhore po shkakton paksa të lovi. Shpresoj që të paktën përmes këtij projekti, të paktën në fundjavë, të atërhekim vëmendjen nga e gjithë kjo të lovi e të merremi me diçka të bukur e me diçka pa cilën definitivisht nuk mundemi e që është ushqimi dhe kuzhina. Pjesë e këtij emisioni gjithmonë do të jetë një kuzhinier profesionist i cili do të jetë ndihmës për garuesit e çdo edicioni. E gjithashtu du të na jap edhe këshilla rreth kuzhinës dhe rreth gatimit. Ai është Isa, të cilin dua ta ftoj në skenë dhe të prezantohet pak më gjerësisht para jush për gjithë ata që nuk e njohin. Domais, nisë erdhe, faleminderit që je pjesë e këtij emisioni. Për gjithë ata që nuk e njohin Isën, sepse unë e kam njoftuar pak më herët dhe jemi bëu kolegë kohëgjatë mirë, ndoshta edhe dosta. Kështu që tregon e pak më tepër një lloj biografie në pika të shkurta. Po, unë jam përndryshe Ismet Bojnska, jam nga Mitrovica dhe kam jetuar në Finland një kohë gjatë, ku edhe atje kam kry shkollën për kuzhinë,
jam marr, më thon gjithnjë me kuzhinë, kam punuar në për vende të mira me kuzhinier shumë eminent që janë në Finlandës, kjo pika të shkurta. Pse zgjodhe pikrisht kuzhinën që të jetë profesioni yt i cili do të ndjek gjatë gjithë jetës pas? Se më kalon nona në shtëpi vet, edhe s'kam pasur. Do të thonë profesioni i është i imponuar, kështu që në farë mënyrë. Faleminderit shumë Is, unë nga tani do të filloj me prezantimin e garuesve, nuk do të marim kohë, ndërkohë që Isa do të jetë gjithmonë bashkë me mua dhe bashkë me garuesit për t'ju ndihmuar e po ashtu edhe për të marrë këshilla. Do të shkojmë tek garuesi i parë, i cili ndodhet në anën time të djathtë. Po e quaj i parë sepse unë e kam shprehi ashtu t'ja filloj gjithmonë nga e djatha, se di pse e djatha më duket më e mbar. Afër vetës kam Bledar Cana, i cili vjen nga Prishtina. Përshëndetje. Faleminderit që ke zgjedhur të jesh pjesë e misionit Delicatessen Kitchen. Tregom çka ke vendosur të gatuash dhe të prezantosh sonte. Okej, sonte kam vendosur me bo mish. Kjo është temenadol e viçit, faktikisht në asht, kam qenë në fond steakut, edhe gnocchi me sharabele, edhe me pecorino romano djathtë. Pse zgjodhe pikrisht këtë recetë, a është ushqimi yt i preferuar kë apo jo domosdoshmërisht, po kesh në disponim italian pak sonte. Super. apo pret me fitu garën sonte. Fakt nuk e marr më tepër para punë, marr më tepër punë në shoqënisë, edhe më falënderoj Isës për tortën e dorës që më ka bërë para 8 vjetë. Po shumë mirë. Faleminderit Isës, është definitivisht i gjithashëm. Suksese, dëshiroj shumë suksese. Ndërkohë unë do të vazhdoj te garuesi i dytë, është Afrodita Dushi, e cila vjen nga Vushtriu. Përshëndetje Afrodita, mirë se ka ardhur në garën e këtij edicioni. Tregom çka na ke përzgjedh të na gatuash sonte në këtë kuzhinë. Kam përzgjedh gjoks të pulës, të mbështjellën me përshut të erën, me mozzarella, edhe me mimelse kuptohet. Është edhe një sos me këpurdha. Sa shpesh e përgatit këtë recetë në shtëpi? E përgatis, baja gishpesh. Okej, okay. apo pret me dalë ma e mira prej gjithë këtyre garusve? Jo, s'po pres. Mirë, faleminderit shumë. Do të shihemi vetëm pas pak minutave dhe do të shohim se si do të shkojë procesi. Ndërkohë unë po kaloj te pjesa tjetër e garuesve. Njëri për momentin është pak vonë, po si do të qoftë, do të vijë në kohë, sa do që vonohet, vonohet për vete, kështu që këtë po e alojmë ati. Përshëndetje juve. Përshëndetje. Arbenita Fetahu. Po. Kjo është Arbenita Fetahu dhe vjen nga Prishtina. Ndërko, nga të regonë se cila është receta jote që ke përgadit për këtë edicion. Unë jam pjesë e manjarëve të kuzhinës edhe për mes ty në kam marrë në emision. Kam vendosë me përgadit një pite. Amo diçka më ndryshe me pat legjon të koç, si zbesoj që ka hangër dikosh, edhe një torator me trangoj edhe me hudër. Kjo është recita jote e preferume, apo pse e zgjodhe? E zgjodha se zbesoj që ka hangër dikosh edhe është shumë e shëshme. Do të shohim krejt në fund se qëfar shije ka kjo pite, që po besoj pitet janë të preferuara të si cilit prej nesh, edhe pse nuk është se janë shumë të mira për trupin ton, them kështu, po gjithsesi unë dëshiroj shumë suksese dhe pse jo, pse mos ta fitosh ti, ky tjetri që nuk është këtu për momentin e pas e edhe dy garuesi tjerë që janë në anën time të djathtë. Ndërkohë, derisa garuesit përgatiten për të gatuar recetat e tyre, unë kam knatësin që në këtë edicion të parë të Delicatessen Show, të ftoj dy mysafire, e kam nisë me femra, sepse jam kogja feministe, nuk e di nëse është e mirë ose jo, po kështu kam zgjedh. Ato janë shoqe, janë mike shumë të mira, po janë edhe kolege. Unë i kam ftu dy, po ato kam vendosë me arë tri. Pse kështu, do të amësojmë vetëm pas pak. Të dashur miq, ftoj në skenë të Uta Krasniqi dhe Albulena Kryeziu Bokshe. Dama! Faleminderit Milena, faleminderit që erdha. Tuta, faleminderit shumë që ke ardhur. Noni, rahatoni. Kom nderin edhe knajtësin që ju kom të dyave në emision, ose të triave, me thonë, në emision. Të treve.
Trijave, alo s'diot ajo punë. Ato treve, ato trijave presim edhe të muaj. Okej, për gjithë ata që nuk e din, duhet një sharim kreti vogël. Lena është shtatzane, prandaj e thash se po vinë tre, kështu që a është qik, a është djallë. Ajo mbetet më pri, me mbetet më pa. Mbetet me u pa. Se po më thojnë arë kështu e rashtu, kështu që mo, po në kom hek dorë prej asaj. Qka po ki qefti me qenë? Me që... Tha dikush, qa ki qef, thash normal që kom qef qik. Tha po ma bre, tha se shumë klishe, femna dojnë qik, e mashkuj dojnë djallë. Kështu që... është i pali, çka do që vjen... Natyrisht, veç me qeni i shëndosha, që të na e kanë edhe këtë prapashtesën, veç të tjetë i shëndosh djallë. Jo, jo, po, ta ma. Që edhe orë në po thamë, me rëndësi. Po besoj që nuk është keqë edhe me qenë qikë, të uta ka dy qika, kështu që nuk e besoj që është pishmon ta ma puna për asë njënë. Jo, përkondra, jashtë zakonisht e lumë tërë. Çka do që vjen... Edhe ashtu, nështë ta e ke matë letë me u përgadit për qikën, për shkak se e këpati utën. Këmi e prit fustanat, i ka e. I ta shkallëzojmë, a mi rujta, jo, fustanat, po halos të bashkë. A një dhe pak edhe mande mundet me vendosë. Se u ta ku i levajza, ta pati ku milion, se po më duket po në fundit ma shumë po merësh me to dhe... Pa ju dash milionën shpe, normal, zakonisht, po duhet mu gjinë që shto, her me Adonisin, her me mamin, her kombinona. Po mirë, dhe ka ja është rritë, tash edhe pak i bon një vitë, kështu që ka fillu pak mu lecu ki procesi për milionën shpe dhe me mujtë gradualisht me këty punve dhe aktiviteteve, po gjindëm dyqysh, nuk është letë, sa po mundona me pregadit Lenën, për thamë edhe disa ditë, flej sa të mundësh, bon edhe do punë, edhe do gjana si këqyrë filma, po një gjana të tua, se pëse mo, kanë më shpurtu krejtë. U gëzu shumë se e kemi bosi me lënë, puna i storit, mësë me lënë. Njerë, kështë unë është atë zonë, Lena ka këmu të mponë, do me thonë, dy fishin e orarit, ta shtë Lena e lënë, unë e marë dy fishin e orarit. Pas ke kohë edhe pak për me bo dhe një fmi, po më duke. Edhe një anë në mujmi ka e më Lena. Okej. Te uta, po më intereson me ditë me që veç jemi të fmit, a e ka Kaja kujdesin e njejtë që e ka pas Tara dikur? Jashtë zakonisht, e kanë të dyat kujdesin e njejtë. Normal, unë tash, masi që ka lindë Kaja, drejtë me thonë ato mujtë e parë, shumë shpesh e gjejshë a vetën të umërzit, herë mas herë të e fajsu vetën, për disa gabime që më ndojshë a që i kumbon Tarën, sepse në fmin e parë, gjithmonë ti e kia ti din që din gjithë shka e kushtimesht po thëmë zdin kur gjë, sepse gjatë nën mujve të shtatë zanis ti pregaditesh me libra, me fjale, me këshilla, me dhe thu në jom gati, mirë po në moment kur balafaqohë është ti me të vërtet me fmin tënë edhe që ndihë shumë shpesh e pa fuqishme ose e pa ditun atë sa duhet, e shetë që ndështë ta nuk e qenë edhe qaq gati, sepse nuk mundën fmit më rritë si pas librave. Gjithmonë është, si cili fmi është unik, si cila non e ka metodën e vetë, edhe deri sa ka ardhë, ai momenti kur unë e kumë kuptu që duna me ndëgju instiktin të emë, sepse ai nuk gabon kurë, nga një ardhin me gabu edhe libri, në raport kur tjeti drejt për drejt me fmin, ndoshta edhe mjeku, ti gjithmonë e din. Edhe ndoshta më ka dasht pak ko, deri sa i kumra taman kështu me dit, prej momentit, prej mënyrës të shqyme, se dukimit e gjithë qka, edhe me ka jenë krejt këj proces ka qenë shumë ma i letë, kom qenë shumë ma e pregaditun, edhe natyrisht kom pas tani ndim matë madhe dhe prej Tarës dhe prej Adonisit, edhe më vesh prej vetës kom qenë gatshme për gjithë qka, edhe kitë këj proces ka shku shumë ma letë. Po them, atë ditë e para, unë disha pak si më fajtë, është asë krejtë qëto gjana që i ditash, nuk i kumë ditë, atëherë në fillim edhe i kisha një farloj dhe më shurije, po që falim derit zotit, të dy atë janë shno shemirë, edhe e kanë një nonë pak shumë strikte, do më thonë që shpesh... Nuk duhet me qenë shumë strikte, unë nuk po flasë për i kandit manës, po po flasë... Ani, ma kje dhonë që shto të isha, unë e kom e lonë qikën, më kam të prej tokë, së kom e bo këta ka... Po nuk i kom bo, do më thonë, kom kalu ma dhe në të ekstremin tjetër, që që prete dhe te, për të bashkan gjithë është në grupë flasë. Ashtu po, mire ki... Okej, do të flasim veç pak ma vonë për fmit, që shi ushqeni, për Lenën, që shpo ushqeni gjatë këti procesit shtarë zanë. Ose apo të ushqeni dhe burë, për këto do të flasim ma vonë. Kisha dash pak me folj për profesionin e juj, me folj pak a shumë për aktivitetet e juja, po më duket në këtë ko jeni të umarë veç me ajstarin, nëse nuk keni ndo një obligim tjetër, që shpo shkojnë puna në ajstarë, apo për gjoheni në i lërë,
se kur jeni mike, zdo me thonë që ka njëherë nuk vjen me u përla, ose kur jeni bashkë në punë, aty, nështë ju vynë do një orarë, kështu pak i njëjtë edhe s'muni. Jo, në ka ndodhë aty këto, në i herë me pas, në i, po jo. Në i ndeshje të vogël, po janë shumë, për në majën të vogël është interesant, se për kundër që shemi shoqë, që njemi që sa vjetë, kemi bo dhe punë tjera bashkë, nuk është tjera parë që përpunojmë bashkë, në i starë në ka pri e mara. Shumë. Pre ditës parë. Pre kur... 2 vjetë tash. Po, tash e 2 vjetë, në ka pri e mara edhe u formu një farëshyme që nuk ka mu aty me i da punë, jo le ta kryjnë këtë pjesë të uta, ose le ta kryjnë Lena, po janë punë që kryjnë kush cila mundet, edhe vazhdojmë tutje, gjithmonë. Kështu që këtë ato normal ndeshje të laleve kemi, tu pas parasysh që kemi jetë aktive profesionale, ka mos, gjithka, edhe pa orar, edhe pun pa orar, normalisht që kemi, po gjithmonë jemi mundu me pas për kompromis me njëra tjetërën, e le që tash e kemi edhe Florentina Ademin që dhe ajo na jep një ndihmës shumë të madhe dhe është gjithmonë e gatshme, kur jemi na dyja është ajo, kështu që kemi pas fat, edhe mirë kuptim shumë me njëna tjetër. E mirë është që na nuk kemi mbrimi da punë të ashtu që shë tha Elena. Dhe me thonë nuk është që kemi orar, jo, unë e kjo është e pune jotja, jo. Dhe me thonë, unë jam aty, jam të në konë, si jam unë është Lena, është Florentina, dhe me thonë, fatmirësisht jemi me një profesion bashkë. Punën e njëjtë e bojmë bashkë, na kemi ditë me pas shfaqe bashkë, prova bashkë dhe orarin a i starit për shambull bashkë. Edhe këtu sa ka qenë fështirë, sepse orarit ka njëherë kemi pas ndeshje me orare, atë njëjtë në kohë kemi mri me kuptu njëra tjetërën, se unë e di kur ka Lena shfaqe që s'mundet me qenë ajsar, ose unë e kom një gjerim, ose një shfaqe, dhe me thonë, kjo është ajo e bukra, plus që na që sa vjetë... Kemi pasë dhe shfaqe bashkë që lushe, biledi njënën për shfaqeve, më ka thonë, shko ti, unë shkoj në ajsar dhe në parti, shko ma herët, se unë kisha grim, ma shumë e kisha një falë maske që u duke... Një orë për para, një orë për para. Kjo është e mira e shoqeve, që gjithmonë janë aty për nevojat e njëna tjetër. Kjo është e mirë, që edhe profesionin e kemi bashkë, dhe jemi shoqe përveç kolege, edhe unë Lena, si këmë thonë, dhe thonë është anë momentet më të bukra të ajsarit, kërë kemi bërë shumë festa me fëmi, i këmë thonë falimderit që jemi mu e jetë më të mdimu me realizu këtë andrën temë. Sepse pa e pas dikën që kemi njëna tjetërën, mi besu shumë edhe Lena jep qatë shumë për ajstarë që ka njëherë nuk e di cëla japim ma shumë. Me thonë është ekstreme përkushtume, të unisë prej teksteve, hishë ma lartë të para do dite, ka përkthyje, ka dramatizue, nuk e di as vetë, ka ditë me shkru tekste për shfaqe, dhe shumë pa hile, shumë pa teklefe dhe ajo normal që më gëzën edhe pikrisht të ajo që i thëmë falimderit që po më dihmon me realizu andrën që e kom pasë gjithë. Dhe faktikisht jemi të e po bashkë. Puna juaj... Në parim dyat jemi që ashtu, në parim puna jo në është të tilë, edhe si aktore, po edhe si pedagoge në këtë rast, gjithmonë kemi punu pa kushte, pa kompromise, sepse jemi të mësun të edukune në qatë formë, nëse një aktor nuk edukohet që ashtu, besoj që gjithmonë ka me pas mungesë suksesit. Moment që dënë punën tonë pa kompromis, suksesi s'ka me mungu, nashta ka me vënu, po nuk ka me mungu. Me rëndësime të që e bërë. Puna juj, edhe përkushtimi juj në aktrim, e sidomos në këtë ras në ajstar, e ka vërtetu që hiq ma larkë se këtë vetë janë prezentu 4 filma që i keni punu. Më intereson shumë e di që ka ndodhë me ato filma, a keni apliku dikun në do një festival të filmit në ndërkomtar, ose të pak tënë qka ka ndodhë me to. Dura me autorizu dhe ta shlenën si producente dhe një aspekt, dhe kjo me një këtë festivalet. Me sa i di ka qenë Lena në fillimet e para të shtatë zanis, edhe ka punu pa asni problem. Unë e këmë punu, po mande në fazën e pas filmave, pas premierës unë e pata pak një farë faze matronë të shazanisë dhe nuk mujta më marë se për qka ka punë online aplikime, e kësë se në të utamilën mu gjithmonë. E kështu që një farë forme, në ashtë ta një pjesë e fajtë është e jamja që s'ko mujtë me umarë me festivale. Po përbesoj që të ditë ka mu tërhek edhe prej teatrit shumë shpetë, se halojmë të vazhdu punën teatr, po gradualisht edhe duna me për vitin arqëm duhet me apliku bile një për ideve të mija është me apliku në festivalin matë madhë në Evropë që është për tri Gjifoni Film Fest, po që
këtë vit s'kemi mri, për shkak që veç u mbyll aplikimi kur na kena ja premierën, kështu që për vitin e ardhshëm shpresoj shumë, është një prej pikave të mia që... Po më rëndësi, unë realizu 3 filma. Po. Me 4 grupe të ndryshme, edhe e bukra aty në filmave është që janë na kemi pas përkrahje, mbështetje jashtëzakonisht madhe prej regjisorëve profesionistë, Alban Zogjani, Besim Ugzmajli, Lirian Hima, janë njerëz që kanë punuar me të vërtetë sikur në projektin e tyre. Pas premierave janë përmendur. Jashtëzakonisht shumë, sepse pa ta s'kishim shumë as më bë. Jam prapë skenarë që i kemi bë bashkë. Është krit krim i fëmijëve joni ai historit për me bë diçka të bukur dhe e bukur është që temat i kemi mundu mi zgjell shumë mira sepse njëri prej filmave është një lloj paralele mes fëmirisë së viteve 90-ta, që çu kemi kaluar na fëmirin, sa e ndryshme ka qenë edhe me çfarë aktivitete jemi marrë na apo lojna para mahallës, edhe fëmiria sot, edhe tema tjetër është ngacmimi nëpër shkolla, që është fatkeqësisht shumë dukurie për hapun, edhe që natyrisht jemi mundu prej një syni më kritik me pa dhe me qenë një farmyre mrena për mrena ati karakterit arktus kërë është një film me qenë edhe edukativ. Po edhe fëmit edhe trit që i kemi janë me të vërtet super talentume dhe qëllimi jam i kote fundit është bo thjeshtë krejt energjit e mija po du me i fokusu në atë mënyrë që pikrisht të në fëmive dhe adoleshentve që i kemi në ajstar me mujtë me u japë sa ma shumë mundësi që mu pa në seriali, mu pa në shfaqe, në reklama, në emisione, sepse me të vërtet, pa ardhë dhe mi pa vetë, nuk mundët kërkush me besu sa talentum ka. Na zakonisht kur bohemi bashk, nuk di me unda prima vetë, po ndërkohë ne po bisedojmë, kemi në dispozicion kafe, kemi në dispozicion ëmbëlsira nga Mabel, kemi çka do që doni vetë që më tregoni për çka jeni. A do një kafe turke? Ëmbëlsira si të përmenën, do me thonë më shumë busesh ftyra, më shumë se që duhet. Dhe Lenës besoj tash? Tash po mbet një cilën, si du krejt me duhet. Mirë, e kemi rastin me shiju ndërsa unë e ko paskoje. Po e du një ambelsin me qokolatë, si lëndo? Zgjedhën ju? Një cheesecake nëse nuk gaboj. Po, bërë një cheesecake. Unë i du ambelsirat me fruta malje e krejto, po diçka që ka qokolatë me qokolatë, me nëjë qokolatë tjetër. Në dhona i double trouble qokolatë. Diçka që ka shumë qokolatë. Okej, sa i përket kafes, unë e zakonisht pi kafe dzez, espresso, apo nëjë kafe, nëjë loj tjetër të kafes italiane. Okej, limonadë me kanë. Edhe ajo po bëj kafe, pa sheqer, me që përshkojmë sheqer shumë në... Në pak sheqer, ku ju në masë madhe. Ajo sheqeri vetë me regulon atë shien në limonatë. E ullë aciditetin, në shtamë. Mirë, okej. Shkojmë me limonatë, me espresso, osa mirë ku kanë. Të në ma shpesh, më gjerë. E, po tash nuk buj me uftun këtë emision edhe me najtë me bo më abet edhe mos me pije, mos me hongër ku gjo. Nuk shkojmë. Po, është dënim në rrasë se nuk ju sjellim diçka me hongër edhe me pi. Faleminderit shumë. Okej, kisha dashur pak me u kthyte aktivitete tjera, kafeneja jon, çka ka ndodhur me kafenen, kur do të rikthehet? Nuk e di, sipas gjitha gjasave, këtë sezon po shihet që nuk po vazhdan. Do me thonë, përfundoj edhe një sezon në punum. Nuk e di, nuk është që këm marrë në i farë, unë apo kolektimi në i farë lajmi prej producentve nëse këmë vazhdua. Po jo, ka pas fjallë që vazhdojt, ka pas fjallë që ndoshta pauzohet. Nuk e di, po na që diqysh me kafenet, ashe një ku mësum që ka njëherë po din me qenë pauza pak ma gjata dhe me vazhdu. Po unë mendoj që si vazhdoj, si nuk vazhdoj, kafeneja e kam ri motiko atë kulminacionin e vetë. Kështu që edhe nëse nuk vazhdojnë, unë besoj që ju kam mirë një shqie e mirë krejtë shikuzve me atë serial për shumë vite me radhë. Kështu që nuk e di, po me kafene nuk është që është najfar plani e fatë shkurta po a fatë mesë momentalisht. Tash Lena pauzon prej teatrit. Unë këthejnë në teatr, së që është me kemi... Si me marveshë, së është me marveshë. Së është me marveshë, që është me marveshë, që është me marveshë. Teatri pa dyshim nuk jetë pa një aktore të virë. Falim dirit. Oke, për me zxakë bisedën për profesionin do të rikëthejmë i prapë, por unë ju këshaftu tash, me ardhë bashkë me mu, edhe me pa, qka ka po vjen kjo ere mirë me që veqë përmende. Yeah.
kanë shtëpin pulat më të shëndosha. Linë deri në fermën vendore. Konsoni, kaqik dhe kovr zogu. Mish i bardh zogu. Mish zogu, vest të freskëta. Mish i vendit, mish i freskë. Konsoni. Për shtëpin, për familjen dhe më të dashurit, cilësia e ushqimit është krejt çka duhet për një jetë të shëndetshme. Rrjeti marketeve Tregu Grupe garanton këtë, duke sjell më të mirën për ju dhe familjen tuaj. Pemë dhe perime të freskëta, mira produkte ushqimore dhe higjienike, Tregu Grup. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shmek. I bojshet në shmek. Mini Rrugove, e pivshi për shmek. Për vepra arti nevojitet kohë. 135 vite shije, në secilën kokër. Përgatitja ime, arti im, melmesat kotën im. Bonja qefin, bonja qefin vetës, knaqu, knaqu tia, oh lezetin jetës. Qaj i kualitetit të lartë nga Emona Brand, bonja qefin vetës. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shkojmë te garusi i parë, që është krejt afër jush. Do të kalojmë ka pjesa tjetër, për shkak që kemi hapësirë dhe shikuesit me pasi çka po përgatitet. Blendari është këtu i cili po gatuan recetën e tij. Era mirë po vjen. Pizi patatet. Okej, Teuta ose Lena, më fal. Po filloj me Lenën për shkak të procesit në për cilin po kalon, dhe që është shtazania. Tregon pak më tepër me çka po ushqesh gjatë kësaj periudhe. Oh, nëse veç ma vështila. Gjithçka, as mos të përpiqesh me pak të qartun. Së di po mundona me balancu ushqimin me këqyr pak fruta, thata, pak lajthia, badema, këto farë që duhet me i hongër, po jëmë shprejhë në brumëna. Shumë pizza, pite, bureka, nuk e di, pipeka, po normalisht që nuk i loan është edhe pëmët, pëllimet, smoothit, këto që duhet gjithmonë mi bo, farat e linit, farat e susamit, që janë gjithmonë të rëndetshme dhe janë të mira. Po prap, nuk me me thonë që tënë kohën kujdesna për me ushqyr shëndetshëm, se ka njerë nuk po muaj, po du, po nuk po më shkon. Para se me ngellë shtatë zonë, shumë jëmë kom qenë e regu në shqim në kuptimin e të ushqyrit të shëndetshëm. Tash pak një farë demelie ose i kom disa kërkesa madhë veçanta, për shambull një natë jëmë qunë 12 natës, ku më gatu noodles, që më nuk nga ndohë për në 12 natës më qua dhe me hongë. Ajo të pajlet, pajlet gjithka. Kështu që nuk po di, jam me një fasë që nuk di konkretisht me thonë qka po ha ose qka s'po ha. Po më ndohë nga gjithmonë mos me lonë mangësi, po tash edhe pikemi dhe disa vitamina që more se more me ushqimi kishtes edhe një farë forme, po
po kamuflohem pak. Shkojm pak edhe të afër ditë atë shohim nëse ka diçka prej preferencave që aktualisht i ke gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë e di që Teuta ushqehet shëndetshëm, sepse aty është Adonisi dhe nuk bën ndryshe. Po, vërtet është, në fakt po e shoh afër ditën, që po përgatit mish edhe këpurdha. Unë këpurdhat jo ashtë shumë, sepse këpurdha tash i kom zavendësim mishit, sepse mishin e kom hek komplet prej një menys. Një motiv. Me thonë, Adonisi është bo vegetarian që një vit, edhe peskatarian, sepse peshkon e konsumoj malo. Edhe unë një farë mënyre, në mënyrë shumë të tërshme e përcolla. Sepse nuk është që kom qenë mishë ngronë se ma dhe kur. Thash, për shalën që të gjani, kom pas ato fatat më hajke hamburgeru, se të qka që s'kom hangër. Po mishë kom konsumu shumë, më përgjithsi. Po tash, kom kalu në atë fazë që thjesht kom mri me një farë vetëdijësimi, fazët vetëdijësimit, që nuk du mi impo, nuk kërkojna kur gjo, asë mi folu, shtjesht e jemja. Kjo është punë si që është ja e besimit, si që është ja e shijes, edhe puna e mishë ngrënjes apo jo është krejt personale. Unë kom kalu në... Po e thonë për herë të parë në është ta publikisht, sa do që kom thonë, halosim bo krejt vegetariane, po jom të u bo. Po kam mujtë të tonë që unë s'kom hangër mish, edhe nuk e kom plan me hangër. Me gjithatë është iniciativ shumë e mirë, kështu që urime, po përgëzoj. Që po mundohemi tash me gjithë vazhdimisht zavendësues të vlerave që i merë prej mishit. Ato janë këpurdhat, që këpurdha ka çdo ditë në tavolinën tonë, do me thonë fresta dhe vetëm në furë me krype dhe me vajullini që i bajas gjithë tjetër. Edhe shumë farat të ndryshme që Adonisi regullisht shkon në Angli ose gjithmonë e porosi dikon të familjes që vinë me rrëth 50 kg ushqim që duhet me marrë farat të ndryshme prej flax seeds, hemp seeds, chia seeds, loj farat të ndryshme, madje edhe do spirulina e krejt tjera që besom që gjysmën prej ty në jam proces të imsu edhe të mi spjegua i ka 2-3 herë sepse di me harru kjo për çka ke mirë, kjo është për hekur, kjo është për kështu, kjo është. Mirë po, fati jam është që qështë e ka unë Adonisin që është jashtë zakonisht i informume dhe i ditë në aspektin e nutricionizmet edhe mënyrës të ushqyrjes. Lena e ka nanën. Mami e Lenës është, me thonë mund me na majtë i gjerata krejtve. Që shumë duhet më ushqyrë. Ajo është vegane, është halo ma... Me thonë asë i produkt... Mu po më vjen shumë mirë që ju e keni dikë që kujdeset për juve, se për ndryshë ju me gjithë të angazhime... Po torë të cikolatës nuk mojmi... Kishë qenë pështmirë. Kishë qenë pështmirë. Për ndryshë, mami jam përgona dhe ambelsina lau me kakao organik. Edhe në shkripi bërë. Me që kakao edhe unë e pipoj, pa jasë po shkrike. O, zotë, sa pështirë. Ajo veç mrihet. Ajo veç mu... Ta shqemi të tavolina e preferuar e Lenës. Të blaj e jam, ja po. Tregom Lena këtë pitën që po e përgadit Arbenita. Tregom, a ke hongër pite si kjo? Pite me domate. Me domate? Jo. Pite me domate jo, në Gjakove bëjnë një pite që përmen një kret në qyrën dhe me ka e mirë, pite me gjithë me speca. A me gjithë me speca? Me gjithë me speca. Që ato e kom hongër, këto së në paska lakon. Unë kom dhe gju pite me mjallë, dikush me përmendi. Nuk e dika të le mjallë. E hera parë që ndëgjova. Edhe ish shumë si specialitet që zak për para, do me thoni, është konsideru cikur për nëjë musafir special. Qa që po kam qef me provu? Po, nashtë të në kuptim se palpetat i hojmë po, me mjaltë, kështë që një farfor me brumë. Për shembul, ka vende që edhe flinë hojmë me mjaltë, dajte me hojmë me mjaltë. Po, edhe unë e shumë, dhe të është brumë, dhe që shkon me gjithë shka. Nashtë të ka kuptim edhe pite. Unë nuk dyshoj që Lena, këtu kam i dhonë pikt maksimale, po mendoj. Valoj, kësa i herën është ta po mjen keq, po kam ishi, unë s'moj atë me provu, kështu që Lena, është ko ma rejti, kësa i herën unë për vima ka provu. Unë e dyshoj atë një, kështu ka problem. Që ka vim ki? Unë e kësa i herën duni me më konsideru që s'jam së me hile, po ani, diçka të rejtit një salat, ose diçka salatat besoj që mundeni me shiju e dhe me na tregu pak a shumë. Kështu, se prish jo, mishen, agjërimin, a? Mishen, po, tamam, është një loj agjërimi, po gja problem. Unë vazhdimisht tash kom, jem të përcjellë shumë faqe për vegan, po se po, po ajo po mdo këtë fazë shumë
e avancume, edhe pak më e vështirë, sepse në moment që ti je vegan nuk mundesh as me konsumu as shumë shtazja tash kasko, as madje as çokoladë, ato prodhime shtazore, krejt si mua Milenës për shembull, që ajo i han tamam asnjë ushqim të procesuar. Edhe as pjekas. Do me thonë gjalla. Ajo është fazë që nuk besoj që kom e mri në i herë. Se tortet e çokoladës pas të i dalin bri kombinimit, pombicat e këto tjera. Jo, që unë veti bëj. Në rrasë se për një kohë nuk konsumon një ushqim caktum, ma ndi dikur me kalimin e kohës edhe nuk kishije më ma ke, mu mundu edhe Adonisi me ma tregu që të se në fillim kër ka filluaj mu me prezentu me shije të tërshanave integrale, të ma di unë edhe qumshtin e maroj, kur po thome maroj, e maroj prej kremit të bademave, okay. Apo njëherë i bluj bademat e boj kremi nëse s'kam. Po zakonisht kur kam almond butter, unë e maroj qumshtin gjdo mëngjes me uj, me blender, edhe me atë qumsht e boj tërshanën integrali, dhe me thonë se Adonisi nuk përdor as qumsht. As produktet e qumshtit, dhe me thonë nuk i përdor. Edhe fillim eshte kum pas qumshtir, pesha qka kom e bo unë me juve, para han tjetër qka. Ka e suna mi a pregatit më ryshe ushqimin. Adonisi është vegetariane dhe nuk ha nas produkte qumshit, unë e ha kreqkat metër. Edhe kjo ka qenë pak pështir, po gradualisht po e sho që prej që kemi fillu me instalu, kushtimisht me thonë këtë njërë të ushqimit në shpim, tu e përdor ma pak edhe disa prej prodhimeve të qumshit, po e sho që edhe tara është shumë të undi ma mirë, ka fillu veç me i pëlqy këto shijet, edhe Adonisi më ka tregu prej fillimit që fshije si vynë 21 dit, a 28, nëse të kom nga bu, për më ndryshu. Të me thoni, duhet qaj proces rrëtë 28 dit, ti me vazhdu me hangër një ushqim, edhe shia kome të ndryshu, kanë me fillu natyrë shumë me të dokë, shumë ma të mira shijet, ma familjare, edhe mos me mujtë më mjë këthy disa i ndyrnave ndo shtasht azorë. Tash, gjitha ta mysafir që dojnë me shkun drejtë të Teuta, le ta kenë logaritun prej tash që nuk ka pite. Jo, pite, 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 kur marat, ku me ditë që, ku me ditë që ka potën atë pite këmë jo, jo, hangër. Unë tash në drekët e Teuta, jo të mami Teutës. Alo, së këti me marrë qëtë. Qka po e gjeni kohën e fundit vetën të bo në kuzhinë? Me qka po përgatisni ma shpesh këto kohët e fundit? Apo folë tjeri herës, të një që një matë pasën tash kuzhinë. Kohëve të fundit, shumë jo më po matë e jo më nga dalë sune, kështu që... Mirë që ka qëllu kjo procesi i shtadzanis me u arsyetu, se ndryshe nuk di... Po, është vërtet... Po, Lena hangë shëndet shumë shtu, kur që është shtadzane, të tash... Palem shumë jëmë kujdes, mu ka ndru pak sistemi ushqimit në moment që jëmë martu, sepse i lidhë i para përqenë ma shumë drekat tradicionale, po... është ma apo ta ndihmoni diri këtë punën e kuzhinës, apo të ndihmoni të përgatit, apo gatun do njerë për ty? Po i ka një 2-3 pjata që i dinë mi gatu, po i qaqë aty, po s'ka lidhe, dhe me thonë e ka dhajtë vetën. Unë për shambull këtë i fundit, na i hojmë pastat shumë, me thonë ka njerë thëmë jemi si me qenë italian gjyshës të gjysh, krejt i dojmë në shpe. Po, Adonisi vazhdimisht kam ka pason, janë do spelt pasta, janë shumë të mira, është tjetër lloj mili, është tjetër lloj edhe tjetër lloj paste, ajo është shumë e mirë edhe sepse edhe trupi e tretë shumë a shpejt edhe është edhe dietale edhe është brumë shumë a i shëndetshëm. Edhe unë nuk gjesha, nuk disha që ka është atë spelt mili, atë spelt pasta edhe më në fund kemi gjetë. Okay. Kemi gjetë në Prishtinë me një vend edhe mu i mi u thonë që qa që janë shishme, që unë e më nuk po mojt ashtë më këthy disa lojeve të pastave që pari i kumë hangër. Edhe unë kur që më hargjohen krejt idejat, dhe më thonë veç ashe ujen që është uvlu, edhe ato pastat gjithmoni bëj me këpurdaj, me këngulleshe, patëlgjanëzije, dhe më thonë gjithë qka perime që përzi, po ato spelt pastat kjo në tena, dhe më thonë edhe nëse pregaditi diqka tjetër, jonë si pjatë e parë. Gjithmoni kemi, sepse di që jam të hangër diqka shumë shëndetshëm, edhe të arës pihojnë shumë edhe kaja është të hangër i jërë zakonisht shumë. Dhe me thonë, nuk e kom shumë problem. Po, po mundohemi që edhe mëngjesin, se na hajmë zakonisht tërshan në mëngjes, me këto lojet e farave, me të ja jep shien me mjaltin me krejt, po krejt herët në mëngjes zakonisht e nisi me një lëng, smoothie që e pregadis me boronica, mana edhe mjedra, sepse sa ke kuha e tyne, kemi ble arzakonisht shumë, i kom la, i kom gri, krejt frizi, se të nëmë frizë t'ka me është kështu që ka me që me që këto tri a jonë, edhe aty këtu në ajakulore më thefë. E bëj
longu në mëngjes edhe kështu fillon. Do të shoh nëse prej këtyre ushqimeve që i përmendet paraprakisht, do të përgatis sonte adesti, adest ku ishe o vlla, qa u vënove ka shumë? Që patëm pak probleme. Probleme? Qysh mund probleme? A di që tash s'ki me mri me medali pari? Nështë ka problem. Okej, okay, mirë se ka arë fillimisht, faleminderit shumë. Adesti vjen nga Shqipëria, tregona pak ma tepër prej cilës pjesë. Unë vjen nga Durrësi. Nga Durrësi? Nga Durrësi, e vend bregdetar. Sigurisht ke zgjedh diçka të bregdetit në nasjell. Një supeshko. Mi? O, super. Mësoj si për fillim. Qka ka si loj specialiteti atje në Durrës? Në Durrës e kanë fjallën, nëse ka ndo një specialitet, kështu që Durrës i njipet në shta për të? Njipet është qytet antik, qytet i vjetër. Gjithashtu që njipet krejt Kosovën, e që ndër qytetet e pare që ka i pas turizmi, edhe akoma ka turizm bregdetar. Njipet për peshkun, deti atletik, përgatimet e peshkut. Okej, okay, nuk po të marrë kohë ma tepër, sepse edhe ashtu je vonë, kështu që suksese, uroj që të arish me kohë të apërfundosh recetën që ti vetë ke zgjedhë, ndërkohë po ullemi pak, po e respektoj pak këtë gjendje në lenë, nëse ma mërmenja që nuk i pëlqen, ose nuk i përshtoj atë të shumë për me qëndru gjatë në këmbë. Jo, mëri, kjo është e fortë. Po, pa të qimë që është e fort, po... Gërdile sa pëmri, halo, me lujtë shfaqen të atë. Pa dyshim që po. Me që jemi të ushqimi, po më intereson me ditë cili është ushqimi që nuk e preferoni. Se diri tash bisedum për ushqime që i preferojmë, për ato ushqime që veç keni fillu me i konsumu kohën e fundit ma shpesh, po ushqime që nuk ju pëlqen edhe që nuk mundeni me hongër, ose nështë ta e hani, po jo me qef. Cili është ajtë? Unë e kom pasullin. Po, fasulin nuk e du, po e ha. Me gjitha të ha, nuk është, e di që njerës shashtrisën dhe me pasul, unë gjithmonë e kom hongër me zëllë edhe vazhdoj me hongër me zëllë. Po, i lidhe për bëndë të mirë. Kështu që, fasulin... Tash nuk po e dim, a ky procesit a ka pru shien e rejt fasulit, a dora e i lirit. Për që martuja, ku njësë me hongër, ma shumë fasulin, kështu që... I liri pasulin. I lirë për dhe me bu fasulin, po... Fasulin e ha me qef shumë. Gëzona bile kur thot mami që sot ka pasulin, dhe hajde njëse... Zakonisht, për shamull pasulin, pitet e këto, unë di me pregadit ko gjaj, kom një menu që më thonë që i bëj mirë, dhe shumë ke di, po pasullin pite do gjana ma tradicionalit që i bënë mami shumë mirë, dhe unë kur asë se ku marë mundimin më njësa anej se zdu me prish dore, nëse me dëshpru edhe vetëm, bile me thonë një huqa shumë. Unë thash, mishë është ajmo që nuk e ha, edhe është një, se pite thash i ha krejt, po është një pite që sënë e ha kur qysh, është pite me lakna. Nuk e di pse, kom tentu disa her hajt veç të aprovoj edhe i hap pitet me gjithë shka, veç është pite edhe pa kur gjo. Ani mo me kose me hudër, atë s'ka kur gjo, ka veç kose hudër. Po pitet me lakna nuk e dip se mdo këtë kombinim që mu nuk ma dënë edhe është qa jo. Do me thonë një qisë e ha me zërë si ti pasullim, po s'moj heq me hangër. Edhe njëna keq me, atin me ma pru dikush ose me qëllu se s'kom që fja këtë pjatën kur kërkojna, përveç nëse tash për shambull ha mesh ose jam në i regjim. Plot gjela për shambull nuk i kom konsumu, për shambull mishin me speca ose ku e di tavën me kep, është një tavë me kep që e bojnë Gjakovë, se di këtë si jam një, veç në shta... Vinë shumë, bile e bojnë veç për bajlam, së është shumë tavë speciale. Ato se kom hongër, tash më pëlqen shumë. O, faleminderit shumë. Ato rrethet shia ndryshon, kështu që shia ndryshon. Po, pikërisht. Se zakonisht, kur në prezente kja Adonisi me shia treja, e dhe ke se ha këta, se ha ato, e unë ndekim e aspiku që shia ndryshon. Edhe tash të të mam, kjo po më pëlqen që së më ka pëlqia, përshë që shia ndryshon. Se do më thomë shia për ndryshoj, kjo për një me. E kështu në së një rezistan njeri. Lina urno, se shioje maksimum, se besoj që nuk mundesh me i rezistu që shë dhe thema ire, ndërko unë po ju lo për pak ko vetëm, të shoh Isa, kuzhinjeri profesionist. A, mirë, besoj që ma bel është ka edhe torta tjera që mundet me na ofru për me i shiu.
shtëpin pulat më të shëndosha. Lindëri në fermën vendore. Konsoli, kaçik dhe kovrë zogu. Mish i bardh zogu. Mish zogu, vez të freskëta. Mish i vendit, mish i freskët. Konsoli. Për shtëpinë, për familjen dhe më të dashurit, cilësia e ushqimit është kreçka duhet për një jetë të shëndetshme. Rrjeti marketeve Tregu Grupe garanton këtë, duke sjellë më të mirën për ju dhe familjen tuaj. Pemë dhe perime të freskëta, mira produkte ushqimore dhe higjienike, Tregu Grup. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shmek. I bojshet në shmek. Mini rrugove, e pivshi për shmek. Për veprarti nevojitet kohë. 135 vite shije, në secilën kokër. Përgatitja ime, arti im, melmesat kotën im. Bonja qefin, bonja qefin vetës, knaqu, knaqu tia, oh lezetin jetës. Qaj i kualitetit të lartë nga Emona Brand, bonja qefin vetës. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Is puna marë, o vla, qysh po hec puna, ky garuesi nga ka ardhë me bonesë pak atisti, po ka gogja i shpetë dhe po a mërmenja aty shumë shpetë ka me mbri aty ku janë momentalisht dhe garuesi. Mos e kryfti pari. Qka ka karakteristike të kjo recetë? Karakteristika saj është thjeshtësia. Po. Që kjo është, shumë. Që është, qëfar peshku kjo se marë, vla? Filet e lebreku. Filet e lebreku, okej. E kemi marrë në shfiletum filet e lebreku, me që rrëpëtën që shkon për supën. Pa, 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 ashtë. Që është tamat? Shka, thjeshtësia. Dhe është bashkë si për një supë që është tradicionale në Finland, vetëm e bëhet me salmon. E ta shpekqyrim. Jo, e kemi, e gjithmon Kosovë bëhet me salmon, po tamat duhet me filet e lebreku. Jo, po përlej është një tradicionale filandizit që është diçka atje që përdojnë, po të shqyqojmë edhe me leverak. Kjo thjeshtësia është pjesë e këshillave tua që në kuzhinë duhet me qenë i thjeshtë, a duhet me qenë edhe delikatë nëse mund me thonë? Normalisht, shumë herë neve na duhet thjeshtësia, se të mështë tashën këtë kohën që kërkush po ka kohë për kërgjën. Nga njëherë duhet thjeshtësia, dhe më thëmë për thjeshtësis për shumë pak përbërzë dhe me kriju diçka të mirë. Në atë aspekt për thëmë thjeshtësia për përcenë. Vazhdojmë të garuesja, s'po thëmë garuesja e radhës, po garuesja me pite. Kuzhinieri e radhës. Po. Kjo përbër një pite interesant që une për veti, ma herët s'kom dëgju se jo me hongën. Pite me domaten. Kjo është kur nëzënësi e befason mësuesi. Pikresht është edhe kjo ideja edhe delikatisa që me nëzirë talent atëri edhe me spjegu edhe në masë, të më thonë. Për që ata edhe janë grupi manjakve të kuzhinës bashkë për qëta që edhe emrën e ka shumë pjerë që
është në shpresë, ka pa kur kërkush, zdim kërkush për kuqe, pa është manjak i kuzhinis. Tek shirëm, apo do me dalë pitja. Qysh po duket kjo? Po mirë kjo, po mënej pite, pite është ma shumë sa një që botë nonat e bojnë të nane për shpia, na kuzhinira profesionel shumë pak i pojnë të pëtë. Kjo do me vetëm recete nanave, sepse nuset, qysh po e shok unë, edhe qysh po njëzëm prej vetës, edhe pse sërshës boj pite ka njerë i të veqë. Jo, që edhe Arbenita është nuse. Shumita nuk po bojnë pite sa duhet. Edhe Arbenita po gjetë nuse e rrënjë dhe po bojnë pite. Shumë mirë, shumë mirë. Kalojmë pak edhe të pjesa e tjetër e garuazve, po më intereson me ditë sa janë afër përgatitjes së recetave. Ndërko, Isa mund në epe dhe ndo një ide, apo jo, nëse veç sheh se është e nevojshme. Po, ne, dhe më thonë, gjithë një për bisedu me këta, po bisedu dhe për e tja, si që ka mundët me shtu këto, apo mënyrën e përgatitjes, se si mundët kjo me ndrejqat pun, apo... Shka pëtë në më thonë të... A, sa interesant, kjo këmë pëllqenë. Po, kjo është një është... Kjo poma ma klasike. Po duket si, si lokum po duket kjo. Kjo, to janë jastykat vezër. edhe kjo ka pëllqenë një... Qka pëtë pëllqenë të blendari? Blendari po më pëllqenë, më thonë, përbërsit që i ka pëllqenë. Po. Ka një djath që quhet pecorino. Është pak si familje e pan pequj, kështë familje e parmezanit, ose pak si ma afer parmezanit është. Gjatë i delës, në faktën, po. Në dalim për parmezanit, që është përzim gjopë e deli, ka vetëm delës. Po, është dhe me thonë është pak i furt. E, në djathë që jo shumë e njohen këtu, po prapë se prapë gjindët e nga më blinë. Po. Bash e ka atë ideje në delikatisës kërë e ka qitë në sheshtë. E, janë këtu njohki me patata dhe mil, shumë e thjesht, shumë e letë më bo. Edhe pse kjo puna me dizajni, nëse mund me thonë, pak po të merë ko, po blendarja pas ka marrë dorën. Pak. Është paka shumë loj arti, është edhe paka shumë loj talenti, është edhe për dikën ka njerë është edhe punë detyrimi, skiqare. Po, që... Për shumë të na. Jemi të afërdita një loj i djathit që... Kjo është një djath. Me qëjtë është i mykër, mm-hmm. Këma thonë ajë mykër bëhet në mënyra profesionale të në nuk di sakt se si e bëjnë, si e ushqenjë në mykë. Mm-hmm. Kër ti thush diku ishtë në qikim, këto parin thush që është i mykët, po jo, është shumë i mirë. Unë është djatë gorgonzola, italit edhe kjo, edhe ka një shije pak ma të rëndë, ka një shije të veçantë, edhe po përqen shumë, këma thonë edhe receta që e ka zgjedha për dita, e shiqojmë qa pëtë e në fund. Okay. Sa jemi afër me përgatitjen? Është afër, nuk është afër. Shumë afër. Po. Nuk ju merr kohë edhe shumë. Tu është mishi, afër çepit tamë pas ke përgatitur këton. Unë mishin e po çej kështu. Çe, tamam. Pjekën mirë, a? Pjekën mirë, asë në ongër mishin e pa pjekën. Ose... E po varët edhe prej cicinit loj mishit, ose janë disa mishra që ma mirë është me që ma pak pjekë. Cit janë ato mishra? Pa janë do pjesë, dhe me thonë të lopës që është bifteko, apo bashkë dhe kjo. Është ma mirë shumë me qenë ma pak pjekë. Ndërsa edhe pri një pjesës të kofshës të lopës, qafë se pregatitim në furë mënyrë pak ma të gjatë, që pjekët në temperatura ma të vëllë, edhe ajo është mirë me qenë medium, ma pak i pjekë. Për ndryshën që se pjekë gjatë, ajmo nuk ka asë shije edhe nuk është të shkrift. Po. Që më varët, po ka herë dhe gjithë një muzikë shumë. Po. Mirë, se cili në basë që jetë vetë, po. Kështu që unë po vazhdoj, do të kthehem vetëm pas pak. Po. Uroj që sa ma shpejt të përfundoj e gjithë kjo varë, për shkak jo për ndonjë arsye, për shkak që me zi po presim të shijojmë recetat e juaja, suksese edhe njëherë në punë, ndërkohë unë i kam 2000 këtë mija këtu që a, mirë, bëcira ime nuk është e prekon, shumë mirë. Edhe pse unë nuk e pëlqej shumë çokoladën edhe për këtë arsye nuk i preferoj shumë, jo, nuk jom shumë tipi ambalcinave, po... Po shihet. Faktikisht kjo është pak gjenetike. Me sigurim.
kështu që edhe ju nuk jeni keq, mos e harkoni. Jo, jo, mirë, ka proces, halo, aty. Është kogja një pak procesin. Majdje, ju e keni pak shumë kom procesin halo, se unë jam halon proces gjithonjës. Okej, edhe, a po? Po, që një vit. Edhe kjo është pak... ajo arsyeja pse unë halo nuk guxoj me hipe në dietë, po thëm jo dietë me plasuni, që është din me konsideru të në dietën, po me një regjim pak ma strikt edhe ma të shëndetë shumë të ushqimit, sepse në proces, kur jem proces gjithonjës, ti ki nevoj edhe për sheqerë, edhe për ëmbëlsirë, edhe për glukozë ma shumë, kështu që nuk mundesh, nuk mundesh edhe, nuk po muj as mi i, as ushtrimeve shumë strikt, as ushqimit shumë strikt, sepse halojëm shërbim të bebushit, kështu që edhe pak kjo pas po pres me ndryshu edhe me rikthy trupin tamë si pronë tamë. Nuk duhet shumë, për momentin nuk është se duhet edhe pak, duhet edhe pak. Sa keq për duhet edhe pak. Okej, në rast se kishit jetu jo në për banesa, po në për shtëpi, që e kishit pas një obor, dvogël aty, me mundësi për me bo një bashkë, me mbajt, qka, cili është produkti që mas pari e kishit mbjell dhe ishi kujdes për të ma... Na jetu në banes, për shambull, po ishë më lërgë... Mos më tuj që në për tasa, po, aty në balkon... kemi fillu, bashkë Radonici ka fillu ma dje, me të vërtet po. Na e kemi bo plan që prej verës kemi me shku edhe në fshatë, në Breznicë, ku e kemi një shpit vogël, bashkë kemi me punu tokën edhe prej patatës e krejt do i mi bo vetë. Po disa gjana të vogla, tu njësë prej disa lojeve, për shambull, erzat, pej madanozit e dhe edhe hudrën mundesh, edhe qepër mundesh, për ziloku në gjithë qysh. A, din që ka ka ndodhë? Se Adonisi ka fillu krejt këto me i fillu, do me thonë, dje nuk e di që ka murë, si farë, harova rushin, a nuk e di që ka provojë, se gjithë mund provojnë. Edhe na kemi fillu e kemi bo një farë vendi kështu në Balkans, qysh dojmë me mbjell edhe me fillu prej marsit, po tash i kemi agendën që ka dojmë me mbjell krejt. Unë jam për e qikave të lasdrune, se mami, babi, zakonisht për shdo vjetë bojnë bashkë, kanë një tokë me një fshatë afër Gjakovës që mbjellin, është 15 minuta prej Gjakovës dhe kujdesin për të shkojnë shumë shpesh edhe frutët i gjyën, se sa është kënë Gjakovë, ma me qethët, spinaci, bashës, tomatinat e bashës, po. Veç aje ti që i hanë, sepse i kom krejt gatshëm, kështu që një falfon me... Ani, nëse si e ti që i hanë, jemi unë të një, ta veç më ndësh me natë tu. Kjo tirë me më kapru, jo qajtë malit, jo të kjerëza, jo do me thonë gjithmonë, ma mi vetë diqka që... Unë i kom gjithmonë të gatshëm, e kom përmenë edhe dikon tjetër është keq, kur prind janë shumë të zotë, se ka një herë din mi bo fmit pa zotë. Apo të në din mi përgdhel pak ma tjepër, kështë gjithë dhe mund kanë përgdhel në këtë aspekt. Mu po më vjen shumë mirë që kam rria të njësi me kriju një influencë shumë mirë, sepse tara sot din me të folë shumë mirë për quinoa, për flex seeds, për hemp seeds, për avokado, për krejti din të me thonë ku mundem i marë karbohidratit e mira, ku i marë ndyrnat e mira, ku cilët të ushqime kam proteinat, më thonë, dinë me bo këtë ndamje, edhe, Bile Adonis, për me asë peguma mirë, zakonisht i ka kriju dy personash, që është, njëni është Hansi, tjetëri është një tjetër, dhe me thonë, pi dy personashve të filma e vizatun, kjo është i keqë, kjo është i mirë, edhe asë pegonë që kjo është qeqeri, është i keqë, është Hansi, kjo është qeqeri mirë, është, si me thonë, Lena, edhe na duhet me hangër Lenën, jo me Hansin, se kjo është i keqë. Dhe të është tarë e ndonë shqeqirë, me Hansin edhe me atë tjetërin që e harova, te frozën që e ndonë. Do të vazhdojmë prapë, ndërkohë, po sho, sa jemi gati me recetat, edhe mandej keni me ishi ju, keni me pasë për të knaci. Kanë shtëpin pulat më të shëndosha. Linderi në fermën vendore. Konsoni, kaqik dhe kovrë zogu. Mish i barë zogu. Mish zogu, vest të freskëta. Mish i vendit, mish i freskët. Konsoni.
Për shtëpinë, për familjen dhe më të dashurit, cilësia e ushqimit është krejt çka duhet për një jetë të shëndetshme. Rrjeti marketeve Tregu Grupe garanton këtë, duke sjell më të mirën për ju dhe familjen tuaj. Pemë dhe perime të freskëta, mira produkte ushqimore dhe higjienike, Tregu Grup. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shmek. I bojshet në shmek. Mini Rrugove, e pivshi për shmek. Për veprarti nevojitet kohë. 135 vite shije, në secilën kokër. Përgatitja ime, arti im, melmesat kotënim. Bonja qefin, bonja qefin vetës, knaqu, knaqu tia, oh lezetin jetës. Qaj i kualitetit të lartë nga Emona Brand, bonja qefin vetës. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Atër jemi dëshuaj se krejt në fund të garës, ndërkohë do të shohim nëse recetat e juaja janë në përfundim, po më duket që kjo këtu është shumë afër, a sa mirë pas kanë rezultu këtu. Shumë të bukra. Qysh po e shoh, pas ka përfundu, thuaj se të Cecilia, unë i ftoj Teutën edhe Lenën, vena u bashkangji tek tavulinat, ose tek to kuzhinat të improvizuara, të shijojmë ushqimet, edhe t'i vlerësojmë ato. Po fillojmë pra prej... A për ditës? Okej, shkoj. Ato e kanë zhjith njokit. Blendari, po më duke t'ju ka bo për shtypje receta e blendarit. Karote. Atëherë, po e bojmë kështu. Salatat i shijojnë Helena edhe Teuta, ndërkohë mishin, le ta shijojnë Isa. Ja, mune një shenë, mune një shiu edhe këto një akit, e ka problem. Dendara, po ki ethe tash për momentit? Jo, regullë. Po më duke t'je shumë i sigur në atë që e ke përgatit. Po ku mundë. Ka pëllojë mjë atë mundë. Nuk është problem. Edhe ju jeni kogja do profesioniste, se që shë përmend ma herë kjo kjo është qimë joa i qimë. Se unë të përqej, edhe mu dhe që i ka krejt aman pak të mërshijet e. është edhe shumë e freskët e mirë. Krejt ka një taman vaj, krejt mu dhe këtë allat të mërqej. Duhet të ndërprej vetëm pak për gjithë garuësi që janë ende duke gatu. Ju tregoj që koha është shumë e kufizuar, i kemi vetëm edhe 2 minuta deri në fund të garës, kështu që nëse keni pa përfundu diçka ju lutëm shpejtoni, po ju bëj kështu pak presion, po e kam për të mirën e juj, kështu që vazhdojmë të utëm faltutëm. Po, mishin më bjen keqë që nuk e provova, së muj me provu. Njo kitë mu dokën, si dhja ma mujti pak jo afishien, mu dokë që edhe pak i kisha vazhdu, ndështë edhe pak ma... Mu dokën pak si patate, pak ma e
mbërgjajti pak në patate pak më të forta. Dhe nësi kërkur nuk e lojmë patatën mjaftushëm, po më duket muzi, po të mira. Sa pik i meriton për krejt këtë? Po tash unë këtu jom pak e mëngë, si juri se mishi garant është qajo që kryesoria. Unë që aty nuk di me jep një verdikt. Mishi shumë i mirë. A, është shumë i mirë, okej. Që hajtë po e lune për fund, veç votime. Ok, Lina, cilat janë pikët e tua? Për mu, njokit kënë shumë të mirë, më pëlqynë shumë edhe mu së mu dokën që ka nevoj mu zinë, është veti hopë ma pak të zime, kështu që për mu shlire kësha hungrë kretë pjotën, që për mu ke 5. Cilat janë pikët e tua për këtë të recit? Për që ta është 5. 5, ok. Vazhdoj me Isën. I sa pik i jep ti për gjithë këtë marifet këtu? Unë e pima parasysh gjithë arethonat. E sidomës ato që vendore është dhe i profesionit arkitekt, po që është ka pasion të matë për ushqimin, që këtu sander, dhe më thonë... Një arkitekt kuzhinjer. Po, edhe këto musafiret e kanë dhonë vlerësimin shumë të mirë, avden, po... Unë si kuzhinjer tash po du me trajtu këto si një njëre që nuk është i kuzhinës. Po është një thjesht hobi, ko. E këtu ka bu senet kuzhinjerave, që nashta unë e njëh kuzhinjera që s'di një bukëtë. Edhe normalisht tash janë do senet vogla që s'bja hekjës. Duhet të ndërpres, sepse jemi krejt në fund të garës, na ka njëtë dhe 3 sekunda diri në fund, 2, 1, gara përfundon tani! Shpresoj kjo ketë mjaftu e gjithë kjo kohë për të përgaditur receta që veti keni zgjedhë. Ndërkohë vazhdojmë cilat janë pikët e tua për lëndarje. Po, si thashtë të më dhëmë, ka, unë njohë vetë kuzhinjera që ndoshtë ato senet s'dimi përgatit. Edhe para të arsye, unë ja dho 9. 9 pikë? Po. E ke qenë zemrën sa shumë. Jo, unë e kom drejtë në vetë. Kjo është profesionist, ti takoj ma shumë pikë, ndërkohë unë e 4. 4. Si kom diri 5. Okej, shumë mirë. Vazhdojmë te garuesja e radhës, që është Afërdita. Afërdita nën ethe po pret me ishë ju, ose nëse jo nën ethe të pakten me disponim, me busqeshëm, po ju mirë pret me ishë ju recetën e saj. Pak të pullë. A, këtu të mishë i bardhë. Ok, va përmanë, dhe. Po duken shumë bukur, pak të në Afërdita po esho që i ka kushtu shumë rëndësie dhe dekori. Aty po esho një trëndafil i kuqë. Po, në trëndafil më në gjallë nostalgji, se para 30 vjetë e ku më mësu këto që shme bu. A, sa mirë. Dhe me thonë Afërdita ka pak shije antike, nëse mujnë me thonë kështu. Po me qenë shto. Dhe që jo i mandra. Bofshin mirë, po besoj Afërdita me shumë knaci ka përgatit këto për ju. Lena? Dhe të provova. Okej, a është dikush gati për me dhonë pikë? Të si kom përgjenë të më kur dhe ati du shumë. Edhe karotat, njerë zagonirë shumë. Pra përmirë që mune, ajo që nuk po muj me jep në i bjërësim. Po asat me tuna edhe vetë i boj ka një herë e jo shumë shpesh a pat qep. Po, në sas, po. Mrena kështu, po. Nuk e din nështë edhe loj i tunës më dok pak me aeron. Nështë edhe tuna din me bo pak më varët edhe së pëdi. Për mu, njëjtë 4. 4. Po karotat edhe kurdat kemë shumë mira. Okej, 4 pikë jep të uta, Lena nëse është në dispozicion. Sos i bardh nuk është, nuk të hynë të preferunet e mija, zakonisht i iki edhe vetë. Kështu që për shije temën, kurdat i du pas sos, edhe sos i mërë majron. Edhe tunë nuk jam adhuru se shumë e madhe tunës. Kështu që 4. Po si dekor shumë bukë. Ja, edhe Trilenës, ndërko Isa, profesionisti i kuzhinës. Unë e prapo për fasuna. Më thonë që ka kështu njerët në përshpia që s'kam përnu kërnë për restorana, kuzhina, dimë për ka dikë cisarë,
Pani me ashtë për më që dit edhe po vjen mirë shumë. Ndështëta si këshilë të shpejt, pa hum ku, këto salsa që i bën me krim, gjithmonë duhet mi shoqnu me ujtë mishit, tash. Në barët me qka e bën me pulla me misha me kësi. Për mi a letu se kjo krim është shumë e rëndë në shijet vetë. Në thëmë për me letu gjithmonë të shë preferu ato. Këto salsa e mirë, po qaja që është e rëndë. Këto në përgjithsi, 8. 8 pikë. Mirë. Vazhdojmë putje të garuesit të tjerë. Edhe të shojmë për mduket ka përfundu gjithçka. Po besoj që Lena me padurim po pret me shiu pitën. Uroj që kjetë bati. Okej, po ndalimi këtu, me qenë se pitja ndoshta duhet edhe pak sekonda. Nashta na duhen 3 lukë para se... Para se të fillojmë, po më intereson me ditë mos rastësisht babin ose mamin e ke prej Gjakovës, se qysh po e shohin kështu. Shumë të vogla po të komercione. A e kanë gjirokastrën? A gjirokastrën e keni, mos e gjirokastrën? Ose ke lidhje me gjirokastrën? Mirë, filloni, shijoni recetën e... A desit? Edhe pse arritje me vones, ja dole shumë mirë, kështu që urime për këtë shpejtësi të punës. Urna, po më duket supa është e lirë për momentin që mund është me e shiju. Lena po më duke të mbaroj, kështu që nëse veç je gati për përcimin. Supa është pak ma e njerë, ose ma e kripun që zonjë. Po, nështë ta përshka këtë shpejtësis, po përndryshe supa është shumë e mirë. Nuk jam e sigur të filja peshkut. Nështë ta pësë është të ngrinë, pak nuk së di. Kështu që... Cilat janë pikët e tua për atë stafën? Nga një ndirin 5? Qa pëndinë sinqeresht? Besoj që është gutë shumë. Në pamje po do këtë shumë bukur, është servune për mrekulli, po nuk e di di shka për mungon edhe peshkut, edhe kjo ka krypë ma te përse që duhet, shu që 3. 3. Okej, unë jam shumë... I dumë për qësi supat e peshkut edhe kam dëshirë ka të shkojmë i provu. Edhe unë po mendoj që është gutë shumë, a përveç që pak i njëllët nuk e ti mundok si kur ma e ndërshme apo ma e ronë se zakonesht, që janë zakonesht supat apo qorbat e peshkut. Në thonë, diqka nuk ke që shëprita me shumë qef. Garniri po më pëlqen të peshku. Ka rëndësi ajo është peshku i ngrima apo është i fresk, ka rëndësi shumë. Ky limon është edhe mundet me zbut edhe pse ka njerë që nga këshurim bardhë kër i qesim limon, i peshku dhe se supës, po shëshrojt me limon edhe e zbut pak. Ka vende pregditare që nga këshurim bardhë kër i qesim limon e pëllajmë. Peshku njejt është apëse i ngrim pak, je ngut me sigurisës, po të shoj që në moment që din me bo qëta, a me ka që mirë dhe dhe shumë. E po atë armik po në këta jere. Okej, po si do që tjetë. Po varsisht refanave, kjo që sot është tu prezente, kjo recet e gatuar, nga duar dhe tua.
4 me 4 pik nga Teuta, 3 kishte Elena, ndërkohë mbetemi ti marrim edhe pikët e Isës. Po, po vërë, desti ka paralajmu se vetëm një sukë do ta pregadit, po e kanë zirë dhe këta se i kanë të pru pak peshkë, më thëmë. Edhe kanë zirë shumë shpejt, shumë njërë profesionale, shumë mirë. Se nuk është lithë në kësi ku, sidomos kjo që është vanu pak, me fillu edhe mi mendu këto sene ad hoc se që ka me pregadit. E kjo ndashtë edhe kërkuhet pri neve, që gjithmonë ad hoc diçka me mund me pregadit, jo me tash hadhe t'i bojnë a nesër, sarmat e nesër, oh. Po shpeci qka na ka qëllu që aty me bo diqka. Edhe kjo e ka rritë shumë vlerën e adesit e one. Më thonë tash shijet ato, janë ato sane qka i ka pasë, dhe me dhone besoj që unë si kuzhinjeri adho non. Non? Po. Okej, okay, i këzosh në pikët e Isës, ndërko vazhdojmë të Arbenita, pikja është gati. Ndërkohë po presim vetëm ta servojnë, ndoshta ka edhe ndonjë dekor kështu shtesë që dëshiron me zbukuru pjatën e saj. Po, si do të ketë kuzhinë e sonë. Kjo është që një jemi të nësumë, Adena, dhe gjithmonë a priori, dhe më thonë para prakesh, në shkonë në gjithësysh dëshira, më improvu, apo në shta dhe qepi, në shme dhe pikët. Dhe më thonë, jemi të mësumë me qëtë shqie, unë përthëm, sa dhe që mundon aminajt gatje, ka një herë e hajdo ushqime dukara që si disa këtë qka janë. Po, kur të është pitja aty, i mund krej që përthët Lena mretresha, mretresha e kuzhinës edhe mua... Me qëka keqë ke pite? Me domate. E këta se këmë provu kërë, kështë që është si më smukon pite për mu. Kështë që... është shumë në të... A të e prej edhe pak shtë? Keni kujdes? Kjo ko ka mrena si gjyveç ko ka bodi qysh? Me tomate dhe kej. Tomate dhe kej. Me lejsan dhe kej. Kim qare vish pak pa e fru, po ashtu. Mundemi me i fry, kështu fu fu fu, dhe nështë ta fladitet pak edhe pitja. Si kur të tjegë të boja, është pak problem. është problem me diqinë, për shkak të... Sa rati kësha marrë me veti, kësha... Po, që shush, pa E mira është që unë sonte nuk po me gatu për dalë, gjithë shka ka ka në vetë për e kine resetave po me i marrë dhe me i urë zakurë, po. Jole, te i kështofët pita, në së në botë ne. Edhe se pi bashkazit edhe mendimit, dhe më thonë, të utë, se punën e pite, dhe që ta hanë që ka dush, po prapë kërë vjetë të pite është pite. Jemi të më samarë, ajo është është kod genetik, jemi të regjistru në pite në lindim me një kod që shkru në pite. One monona kështu me bot të lefar gjenash, po kur pje këtë buka atje në furë të na nora 10 ngaj me bletë zetë dhe me hongër me djathë me lëngë. Pravdo me thënë janë dësane që s'mu një harojmë kërse se dhe s'banë. Jo, pra, ato janë pjesë traditës tonë. Po, gjithë dhe se po, mujtë në vemë susane tjera është që thmonë ma mira. Se u ta është krejt ka fundi, po mduket? Kjo është një taratër pak ma stil tërk, apo që i ka shtu edhe kopër. Shumë, shumë taratër e kjo. Okej, se di qysh po më nevoj me regjistu pak. Si shije është shumë... Êshtë ka shumë në zetë është ata. Po, dhe si shije po vjen në zhëtë ato. Po vjen e dhe si shije. Edhe kur ftofët drejt shija dhe ma mjetë. Te utës po i pëlqen pilja, kështu që po shfridzon rasti me shiju pitën, edhe kinë se nuk po mundet hala me... Jo, ...me e ditë. Se po thëmë, dishkon pite me spanash, apo dishkon pite me djatha... Dishka e kësha pas është ta maj letë si pikë rasu, se me krasu me pitët mami temë, që definitivisht menoj që i bënë matë mirat në botë. Kur tha matë mirat, ku më hangër gjithë ka pitën, gjithë të cepë Kosovës, i bënë dishka zdi special. Si kejtë nonat. Si kejtë nonat, po që jam nja qashtu. Jo, po du me thonë për këto spata pi krasuse, sepse ke krej tjetër shije. Mu ma qaj mallin e 2-3 shijeve një kosisht, mu dok pak si një loj gjyveqi, që është shumë i mirë për botë, ma qaj mallin ma tjetë një loj pice, shumë mati që e kumë hangër, e ka pas një fara arome, një pice bulgarisi, thëmë që ashtu nuk e di, ka qenë shumë e shishme, taratori ke fantastik, edhe pitja sa të qenë zetë i krejt, korja që shto kërc-kërc e trash e hull, jo shumë e trash, dhe me thonë pitja, mund pëlqeje edhe unë e pja e 5. Okej, 5 pik, Arbenita... Bish me kur që mi e kratë me vetin. A, të kompromis, po e bojmë gjithë, pra. Unë e për taratër s'kisha fullë, sepse
kopë se nuk e duheq. Edhe po ashtë që është, po thash hajtë nashta e mashtra vjetën, po nuk e duhe. Tarratorin e du pa kopë se du klasik që është bojë. I mirë, po kopë se është, sështë definitivisht e jam ja. Sa i përket pites, definitivisht shumë e shishme, pitë bona për mrekulli, që është një prej manive, ma të fështira, mi shtri pitë dhe mi bojë në qëtë formë që që ka bo, ta mën as të holla shumë, as të rasha. Kështu që edhe për mu 5 e ka. 5 pikë, okej. Okay. Vazhdoj me pikët e isës, nëse kam ri me shi u pitën. Jepi pak më gadaj, përgjë më gadaj. Unë edhe ma harët, më thonë që përmena punën e Arbenitës që ka zhjetë një ushqim që unë vetë si kuzhinjer, jo që se kom hongër, pas nuk kom ni. Edhe kjo, që të sande mu shumë më jushin. Më thonë, nuk është gjithmonë veç aja shia që ka është, po edhe guximi për me provu diqka të ri, guximi për me bo diqka që maherët nuk kina hongra. Si, që është edhe, dhe më thonë, tentativa e këti emisioni, e këti projekti. Edhe në 10 pikë edhe veç vetit. Kështë që 9 pikë të edhe. 9 pikë, po nëse i meriton vetë, po, ndryshoj e pejlo, dhe e ligje. Pejlo se s'dihet, dheqin nuk dihet ku me dit, vjen dikush diqka me ekstravagante, në her pejlo atë dheqin me po rruj për okay, ma vonë. Okej, nën ti, ka që kishte mundësi Isa, ndërko unë i kam rezultatet gati, po do doja të dal aty, edhe ti pojnë pik për ka dalje, shioj e pitën, të boft mirë, uroj që veç shia me metë dhe jo rezultati i asaj që mundet me lonë pitja, pak mish ma tepër. Ndërko e kemi rezultatin e pituesve edhe e kemi rezultatin e eliminuesve. 16 pik ka Afrodita Dushi. 16 pik po ashtu ka Adest Staka. Ndërko fituesit e këti edicioni e që është faktikisht i pari, fitues janë Blender Cana, arkitekti kuzhinjer apo kuzhinjeri arkitekt me gjithsej 18 pik, i cili vazhdo nga rëntutje, e gjithashtu Arbenita Fetahu nga Prishtina me 19 pik. Urime, fituesve, ndërko shpresoj se edhe dy garues i tjerë të cilët nuk patën fatin të kualifikohen sonte, ndoshta ndonjëherë tjetër, shpresoj që kjo mos jetë demotivim për ta. Ndërko, kemi disa durata që do doja t'i shpërndaj para se të përmbyllin këtë edicion, sepse jemi krejt në fund. A, Samir. Okej, okay, kemi dy ëmbëlsira nga Mabel për Teutën e Velenën. Ju bëpshin mirë. Faleminderit. Okej, okay, kemi dy durata tjera nga Tregu Grup. Ma kemi shpërndaj shumë shpesh, se kemi më shtu, kështu. Jo, unë muj me ju thirë dhe erave tjera, po dhurata ti marë për veti, nëse... Shumë faleminderit. Edhe Lena po ashtu ka shumë nevoj për kam detyrime. Ashtu pas kam gëzu buri kur t'i shkojnë që... Okej, Lena dhe të uta faleminderit shumë që ishë pjesë delikatisht. Maki faleminderit që na kezjet pikrisht neve dyave për me njës emisionisht, pësoj që komë në shkumbar, faleminderit gjithë garuzve edhe ju lumë shindur të krejtve. Sinqeresht ju lumë shindur. Faleminderit Mabel, Eçaj, Etrigu Grup, tri durata. Faleminderit. Dimri po afrohet, qaj është njona prej... Knaci është qaj në rusit me që më zite. Ta knaci. Okej. Okay. Bën atmosferë të mirë. Edhe pitja. Edhe pitja. Ah! Pitja. Kjo durata më e bukur besoj. Faleminderit ta vërtet. Apo shef Samir u a kthej pitët, po tamam. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit. Të dashur miq, kaq kishim për këtë edicion. Faleminderit shumë që ishit pjesë e Delikatis Kitchen. Ju vazhdoni të aplikoni nëse jeni të interesuar të bëheni pjesë e garës. Poshtë ekranit i keni adresën në Facebook ku mund të aplikoni. Ndërkohë, para se të përmbyllim këtë emision, dua edhe një herë të falenderoj sponsorët Studio Cilma dhe Kaci që janë përkujdesur për mua. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat, shëndet.
Grand Media Entertainment. Ku e kanë shtëpin pulat më të shëndosha? Lindëri në fermën vendore. Konsoni, kaçik dhe kovrë zogu. Mish i bardh zogu. Mish zogu, vesë të freskëta. Mish i vendit, mish i freskët. Konsoni. Për shtëpin, për familjen dhe më të dashurit, cilësia e ushqimit është krejt çka duhet për një jetë të shëndetshme. Rrjeti marketeve Tregu Grupe garanton këtë, duke sjell më të mirën për ju dhe familjen tuaj. Pemë dhe perime të freskta, mira produkte ushqimore dhe higjienike, Tregu Group. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi. Prandaj, orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare. Shmek. I bojshet në shmek. Mini Rrugove, e pivshi për shmek. Për veprarti nevojitet kohë. 135 vite shije, në secilën kokër. Përgatitja ime, arti im, melmesat kotën im. Bonja, bonja qefin, bonja qefin vetës. Knaqu, knaqu tia, oh lezetin jetës. Çaj i kualitetit të lartë nga Emona Brand. Bonja qefin vetës. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Aty ku ka shije, ka lumturi, dashuri, edhe ngrohtësi, prandaj orizin më të mirë e zgjedhi për shtëpi. Perla di Montara, kualitet italian për traditën shqiptare.